Po që atje ke kolegët e tyre në spitale aty ku lani edhe atë. Po për të folur atje nga për treguar prallën nga parlamenti, iku ajo kohë me fjalë që mund mashtrohemi, mund të ngjemi. Kaq kisha unë shoku kryeministët. Faleminderit shumë. Rosh, faleminderit. Dy fjalë më fal se do të them dy fjalë për kryetarin pastaj se më doli nga ajo se Po ça do thush më tani na i futet edhe hudrat muhabet që mos marrim sysh. Pavarësisht nga mosha e kryetarit, me thënë drejtën. Peçon e kemi hudrën kryesore. Era bara që të menaxhoj në mënyrë të përkryer të gjithë këtë situatë të fjalëshme. Ky është sukses. Ore tani. Ore më fal, do marrni fjalime apo do merrni shtëpi tash? Merrni apo shtëpi keni në xhep? Po. Po, ti thush pa tjetër, vetëm... Po jo, këta imigranti thonë komunë, se andej komunë i thonë, edhe në Belgjikë dhe në Itali, komuna i thonë, komuna Firenzes, komuna e Bruxellit, kështu që komunë i thonë ta. Ta i thonë gjutë huj, na mytët. Jo, mregull, jo më komunë, mregull. Përshëndetje gjithëve. Përshëndetje zoti kryeministër, përshëndetje zonja ministre. Prania juaj sot na nderon. Ju jemi mirënjohës për gjithë. Po do ta hudhë shortin tash ti, po shortin do lepo çu. Po dy fjalë falenderoj. Po lejmë më tash që nderon prania jon. Hudhë shortin tash të marrin në shtëpinë këto tash. Dhe i fjalimet. Ju faleminderit për gjithçka që keni bërë për qytetin. Më nder qofsh pa të hudhë shortin, na mytet, ar zot. Sot jemi në ditën e 4 të shorteut publik për ndarjen e njësive të banimit, në objektet e reja të rindërtuara dhe për ju do të prezantojmë dy modele, modelin e dakordësisë dhe modelin e hedhjes së shortit. Zotria që sapo foli është banor i pallatit 58, përfituesit e njësive të banimit që do të akomodohen në pallatin 58 kanë rënë dakord ndërmjet tyre për ndarjen e njësive të banimit, pa u nënshtruar procesit të shorteut publik, dakordësi që e kanë formalizuar dhe zyrtarizuar me akt publik tek noteri. Tani të radhës kemi hedhjen e shortit për ndarjen e njësive të banimit për përfituesit që do të akomodohen në pallatin 515, siç kemi vepruar deri më tani, lutemi që dikush nga sallat na bashkohet për vendosjen e fletëve me të dhënat e apartamentit në zarfe.